Me qëllim të përgatitjes së kuadrit për veprimtari kërkimore, shkencore, profesionale, UBT duke u bazuar në statusin e saj, në planin dhe programin mësimor, tashmë krijon kushtet për arritjen e thirrjeve akademike për personelin e rregullt akademik. Kjo u dëshmua këto ditë ku në një ceremoni solemne, rektori UBT, zotri Edmond Hajrizi, ndau thirrjet akademike për rreth 300 profesorë të stafit të rregullt në këtë institucion arsimor, të cilët kanë arritur rezultate të prekshme në avancimet e tyre akademike si doktor shkencash. Për diskutuar më tutje në lidhje me këtë temë, në studio kam ftuar rektorin e UBT, zotrin Edmond Hajrizi, profesorin Vizar Hoxha, është kryetari këshillit për thirrje akademike, dhe profesoreshen Violet Lajqi, e cila pranoi vendimin me titullin akademik të fituar si profesor i asociuar nga këshilli akademik i UBT-s. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Profesor, tashmë UBT-ja në saj të statusit të saj që ka arritur të bëjë dhe ndarit të tila thirrjet akademike për profesorët e rregullt të UBT-s. Për të arritur deri më këtu është dashur kogja punë dhe ka qenë sfide dhe për ju dhe për gjithë stafin e juaj. Keni bërë një punë të madhe. Faleminderit, po është një kënaqësi, sepse ky momentum i shpërndarjes apo i ndarjes apo i dhënjes së titujve akademik ka ndodhur me rastin e 20 vjetorit të UBT-s, edhe nga vetë fakti që ne për herë të parë ndajmë titujt akademik pas 20 viteve tregon që ka një rrugëtim, ka një kërkesë të plotësimit kriterëve, ka një zhvillim me cilën duhet të merresh dhe ka qenë një punë mjaft e gjatë, mjaft e mundemshme, por njëkohësisht pozitive, kur ne arrim në një momentum që kuadrët tona, ish studentë UBT-s, kolegë tjerë që kanë studiu jashtë vendit, janë kthy dhe faktikisht me kontributet e tyre shkencore, me përvojën e tyre, tani më plotësojnë kriteret e nevojshme institucionale që të marrin titujt e caktuar akademik. Ligji i arsimit lartë lejon që ne të bëjmë ndarjen dhënjen e titujve duke u bazuar në kriteret që ne i kemi zhvilluar tani më gjatë këtyre viteve, i kemi vendosur në bazë të praktikave të mira ndërkombëtare, të vendeve evropiane, vendeve ndërkombëtare, po edhe duke marrë parasysh edhe uzimet, vendimet që vijnë nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Kosovë, dhe mbi këtë bazë e kemi shpallë konkursin dhe kemi vazhdu me procesin e vlerësimit. Është një kënaqësi e veçantë për shkak se ne, kur dolëm pas luftës, nuk kemi pas kuadro, është ka qenë UBT-ja një institucion i ri me qëllim që të ndihmoj arsimin e lartë dhe cilësinë e arsimin e lartë, dhe për këtë arsye ne jo angazhuam faktikisht duke ftu profesor ndërkombëtar, eminent, natyrisht, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Evropa, dhe në fakt nuk keshëm fare staf vendor. Dhe mbi këtë bazë, ne bashkë me partneret ndërkombëtar u angazhuam që të krijojmë edhe kuadro tjera, konform dhe thot studentët, asistentët të marrin, të promovojmë, të vazhdojmë me doktorata, ndërkohë na u bashkan gjetën dhe kolegë tjerë, dhe tani me UBT-ja ka një strukturë diku mbi 900 staf, prej të cilëve mbi 350 janë doktor të shkencave, do me thonë staf i angazhuar me normë të plot të punës, dhe me këtë ne krijojmë një institucion shumë stabil, bas 20 viteve, dhe kredibil dhe të njohur ndërkombëtarisht, sepse në bazë të zhvillimit, rezultate dhe punës, tani ne kemi një rrjetë me mbi 500 universitete në botë, dhe kjo konfirmon po ashtu edhe stabilitetin edhe përmbajtjen cilësore të stafit akademik të cilët konkurojnë me punimet e tyre, me vlerat e tyre, me referencat e tyre në aspektin ndërkombëtar. Dhe kjo tash do thotë është një rrugëtim që duhet patjetër të ndodhë dhe ndodhi në këtë vit dhe unë jam shumë i lumtur për këtë. Gjithsesi, ne do dëshironim të shpalosim të pak edhe kriteret të cilat është dashur të përfillin gjithë ata që kanë apliku. Profesor Visorin e kemi këtu si kryetari i këshillit dhe do të na flasësh pak për kriteret që është dashur plotësohen? Po, mundem e bisedu pak për kriteret. Kriteret kryesisht kanë qenë dhe mund të u bazuan, si që tha dhe rektori, në standarde ndërkombëtare, janë marë parasysh përvojat Slovene dhe përvojat e vendeve të mundë si Austria, Gjermania, të cilat janë kriteret evropiane për nga ndahen në dy lloj kritereve, janë kritere kualitative dhe kritere kuantitative. Te kriteret kuantitative, pra për profesor asistent, është dashur për tri punime, në revista ose proceedings që janë
domethënë të pranuara nga Këshilli Akademik I Kolegjit UBT, ku një prej tyre së paku duhet të jetë indeksuar në revistat të cilat janë të paraqitura në platformat sipas udhëzimit administrativ 01/2018, që është Web of Science, Scopus, EBSCO, DOAJ dhe WorldCat. Për profesor të asociuar duhen plotësisht 7 punime, ku 4 prej tyre duhet të jenë të indeksuara, përdesa këto 3 tjera duhet të jenë të pranuara nga Këshilli Akademik I Kolegjit UBT. Dhe për profesor të rregullt janë gjithsejt 14 punime, ku 7 prej tyre duhet të jenë të indeksuara në platformat e sipër përmendura, përdesa 7 të tjera duhet të jenë në revista ose proceedings të cilat janë të pranuara nga Këshilli Akademik. Ka qenë numri I madh I aplikantëve të cilët kanë aplikuar dhe një punë jo e lehtë për të bërë verifikimin e gjithë atyre punimeve apo jo profesor? Po, nuk ka qenë punë as pak të lehtë, për shkak se është dashur mjaft verifikime të bëhen, është dashur të verifikohen punimet nga 3 herë, domethënë në linqet të cilët I ka parashtruar secili kandidat aplikant, pastaj përpas asaj është dashur të verifikohet indeksimi I secilit punim në revistë, së fillimisht në vetë revistën, pastaj gjithashtu edhe në databazat e përmendura, pra Scopus Web of Science është dashur të bëhet verifikimi dyfish, kështu që për secilin staf është dashur ndoshta të bëhen me mira verifikime, por ja kemi dalur domethënë me sukses dhe në fund kjo procedurë është përmbyllur në formë shumë të suksesshme. E, për t'ju përmbajtur edhe për t'i përfillur këto kritere, profesori Zhvileta se ka pas vështirë me që puna saj është vlerësu edhe para prakisht me shumë punime të cilat ajo veç ka apliku edhe I ka pas për bazë dhe maherët mbi bazën të kritere të cilat edhe ju si UBT I keni kërku. Profesori Zhvileta, ju keni marrë titullin si profesori asociuar, është një punë që po them se është vlerësu edhe më parë që keni bërë. Fillimisht jam shumë e kënaqur edhe falenderoj UBT-n dhe rektorin. Profesorin Edmond Herisi që na ka mundësu, domethënë përmes mundësisë për me apliku për thirrjet akademike, na u ka vlerësu puna jon akademike edhe puna jon shkencore shumë vjeçare. Edhe ndihmë shumë e kënaqur. Mirë po, kjo t'jap edhe përveç privilegjit, t'jap edhe një përgjegjësi kohë më të madhe për të vazhduar tutje, profesoresh. Normal që kjo na nxit me punu edhe ma tutje, tani kemi mundësin si stafi UBT, si kemi edhe laborator të në dispozicion, të punoj me studenta, pastaj të merëm edhe me publikimin e ndonjë libri akademik për post monografive që I posedojmë, dhe të nxisim edhe studentat një shtytje ma të tepër, sidomos në fushën të cilën unë e posedojmë fushën e paketimeve, me qenë se kjo fushë ka mungu deri me tani në Kosovë, edhe përvojat tona mundën më përcjellë të studentet përmes tyne, edhe të institucione qeveritare, po edhe të kompanitë prodhuese që me shfrytëzu punën tonë edhe me rregullu edhe fushën e paketimeve në Kosovë. Është një fushë shumë interesant për të diskutuar kjo, po besoj se në një emision tjetër do të elaborojmë pak më tepër, sepse është edhe e ndihshme për neve si Kosovë çështja e verifikimit të cilësisë së ushqimit do në ndonjëtë në anë paketimi. Mirpo çka duhet ndalem pak është si e bëni ju procedurën tutje anën akademike me student sa I përket hulumtimeve, punimeve shkencore të kësaj fushe. Përveç në UBT, ka marrëveshje tjera UBT me kompani të cilat studentët do të mund të bënin trajnimet e tyre? Kjo na ndihmon shumë se për shkak si UBT ne kemi edhe realizojmë çdo vjet edhe konferencë shkencore ku ne studentat I motivojmë edhe ka 2 vite apo më tepër që ata marrin pjesë në konferencë me punimet e tyre shkencore, me rezultate që I kanë realizuar në laborator që ne I posedojmë. Domthonë ne kemi bashkëpunim edhe me institucione tjera ndërkombëtare, domthonë kemi komunikime edhe punë të vazhdueshme. Na realizojmë edhe projekte të ndryshme. Këtë vit kemi pas edhe domethënë pjesëmarrës nga Finlanda edhe nga shtete tjera, qoftë aziatike, qoftë evropiane apo Zvicra. Po çka është e mirë se puna jonë e mësimdhënies edhe puna laboratorike domethënë përcjellet me vizita në industri, që domethënë që ato që mësojnë, ata janë gjendje me po se si aplikohet në industri. Edhe kjo është për studentët që të kenë sa më të përshtatshëm infrastrukturën e tyre gjatë kohës së studimeve dhe këtë UBT ka arritur, edhe një është një punë pa kontestuar edhe me titujt, se ti ka shpërndarë me stafin profesional akademik që ka në të njëjtën kohë edhe mbi ato kritere dhe bazat cilat I ka ndërtu UBT, tashmë është komod që të kërkojë edhe më tepër nga stafi. Po procesi, nëse mund të shtoj, do thotë procesi I thirrjeve akademike është një vend pune, një pozicion, një titull, një arritje në hierarkinë akademike, e cila njihet në botë, çdo
mësimdhënës dhe holumtues në arsimin e lartë duhet të pozicionohet me njërin prej emërtimeve asistent apo ligjërues apo profesor i asociuar, asistent profesor, profesor, po edhe holumtuesi, domethënë me përvojë i ri e kështu me radhë, do të ekzistojnë terminologji dhe natyrisht për gjithë ato grada, ato pozicione duhet plotësohen kriteret. Dhe kur e mbrin njërin, atëherë tentohet natyrisht kërkesa është vazhdohet te niveli tjetër e kështu me radhë. Përndryshe vetë natyra e arsimit lartë universiteteve ka si do thot misioni i saj është që të holumtoj dhe të gjeneroj dije të reja. Do thot pika e parë, veprimi i parë i çdo pjesëmarrësi ose temi stafi që është pjesë e universiteteve, qëllimin e parë ka të holumtoj. Studioj, të merret me eksperimente, me holumtime, me analiza, me projekte në mënyrë që të gjeneroj diçka të re, të konfirmoj diçka dhe në këtë mënyrë atë dije të re mandej natyrisht pari ta publikoj, mirë po përveç publikimeve të vazhdoj të ofroj të gjenerata re të studentët në mënyrë që ata mandej të mësohen edhe të arrijnë kompetenca konform arritjeve të fundit të shkencës dhe teknologjisë. Dhe në këtë frym ne natyrisht jemi detyruar të krijojmë sipas një infrastrukturë holumtuese, që mendoj se UBT tash në këto 20 vite ka investuar mjaft shumë, do të shkaj investon që të jetë një lider në aspektin shkencor dhe infrastrukturën shkencore, me diku 150.000 laboratore dhe me shumë infrastruktura tjera, me qendra të ndryshme, institute, parkun shkencor dhe teknologjik të vetme në Kosovë dhe me shumë komponente tjera, duke ashtu, siç thanë edhe kolegë, bashkëpunimin ndërkombëtar. Është një ambient i mirë ku mbohet një ndërlidhje mirë mes shkencës, edukimit dhe pjesa e tretë që është për neve po ashtu e rëndësishme, plusimi dhe mbështetja edhe zgjidhja e problemeve të shoqërisë, qoftë në Kosovë, qoftë në aspektin global. Dhe publikimet janë një lloj reference ose një lloj konfirmimi cilësisë së punës që bën një shkencëtar në rrugtimin e tij apo të saj dhe për këtë ne jemi shumë krenar që tani më, e si që keni pa dhe në publikimet të ndryshme, kështë të themi online ose të bazume në internet, qive që u bëtëja në universitetet shqiptare apo në arsimin e lartë shqiptar, rënditet në vendin e dytë dhe faktikisht kjo të regon që ne i kemi të i kalu shumë institucione që tani më kanë një traditë shumë atë madhe se 20 vjeqare dhe në anën tjetër trendi zhvillimit tonë është ka shkon me një hap të madhe. Dhe vërtet është një knasi kur dikon me qindra staf i plëcojnë ato kriterë dhe ne ndihemi krenar që me këtë kriterë ne konfirmojmë ndërkombëtarisht pozicionin tonë në frymën. Profesoresha përmendet dhe lidhjen mandej me studime ku shkenca dhe studimet bashkë veprojnë, edhe mbi këtë bazë edhe gjatë studimeve studentët gjenerojnë dije të reja dhe i plasojnë ato qofë përmes publikimeve apo zgjidhjeve të tjera. Kemë mund duhet falenderoj profesor Visarin shumë për angazhimin e tij bashkë me kolegë të tjerë, të cilët vërtet kanë punë i bunë të madhe sepse ne dëshirojmë ta kemi një kriter shumë transparent dhe një kriter të bazuar në themi në kriteret e universiteteve tjera ndërkombëtare, sepse thirrjet tona dëshirojmë të konfirmohen dhe të pozicionohen me të njëjtat standarde si çdo profesor në botë dhe kjo neve na ka kriju një ndjenjë të mirë të se edhe në Kosovë ne plësojmë standarde ndërkombëtare dhe në Kosovë ne pozicionohemi me kriteret të mirëfillta, me gjurnale dhe me publikime në nivellet më të larta. Dhe mendoj që kjo do të vazhdoj edhe, si thanë edhe kolegë, ne do të vazhdojmë me tutje. Absolutisht, njeriu kur nuk është i kënaqur me atë çfarë arrin për momentin, pavarësisht titujve që fiton, edhe unë besoj se edhe ju i keni ambicie tutje, edhe planet më konkrete. Profesor? Po, për ambicjet e mija, tash ne kam fituar titullin profesor i rregullt, ambicjet e mija janë me vazhdu më tutje, se nuk është vetëm titulli ose thirrja, po është të përdojnë në kërkimi shkencori, cili du të me qenën i vazhdushëm edhe të rjetën. Njëtë ndodhë, besoj edhe me juve, profesoresh? Pa tjetër, në mëllën puna jo nuk të ndalit me ka, që të mëllën kemi knaqësin se puna afrot mundësia edhe neve, po plëcojnë edhe kërkesat e studentve, edhe kërkesat e profesorve me kushtë që puna afrohen, me buhullum timet ma të tjeshme, të cilat do t'i shërbet edhe institucioneve qeveritare, edhe producve, e kështë.
Absolutisht. Sa I përket projekteve që përmbyllin 20 vjetorin e themelimit të UBT-s, ne kemi akoma për shpalosur, por me siguri që do t'i bëjnë në kontinuitet kështu. Veç po ju falenderoj dhe shumë suksese profesor për krejt këtë që po bëni. Faleminderit shumë, suksese të gjithë dhe urojmë gjithë stafit për thirrjet. Edhe njëkohësisht I falenderojmë gjithë ata që po kontribuojnë, stafin e UBT-s, partnerët e UBT-s dhe gjithë palët e intereset që ne krijojmë edhe në Kosovë një ambient të mirë shkencor dhe të pozicionohemi në shumë fusha edhe si një pozicion leadershipi në aspektin shkencor dhe kjo është një ndjenjë mirë të marrë parasysh se gjenerata jonë vjen në kohën e transformimeve të shumta, qoftë nga e kalura, qoftë nga lufta, nga ndjenja e pasigurisë, inferioritetit dhe unë mendoj që tash në 2021 ne jemi në një pozicion ku nuk jemi inferior ndaj shkencës, teknologjisë, inovacionit, për ndryshe jemi bartës të njëjtë e barabartë global në shumë dimensione dhe si që të shenjë edhe nga lajmet, informacion, çmimet, është një ndjenjë mirë që edhe ne këtu të pozicionohemi kashi kolegëve, partnerëve, vendeve tjera. Kështu që ju falenderoj shumë për ftesën edhe urojmë që të vazhdojmë atutje me suksese si që tamë. Faleminderit shumë, suksese për juve. Faleminderit.